Enköpingsspelarna fick göra. Në Malmö e nisi e u bën ndërsulmuesit më të njohur në botë. Hapave të Zlatan Ibrahimovic po tenton të shkojë edhe djaloshi me numrin 7, që aktualisht luan në ekipin e dikurshëm të Boshnjakut. Unë kam emrin Donat Lubishtani, unë jam 19 vjeçor. Unë luaj për Malmö FF, edhe unë jam linë sujdi. Unë luaj në Sulmues edhe i kam bu 74 gola për në sezon. Edhe pse luan në Malmö, 19 vjeçarit nuk i pëlqen Ibrahimovic. Unë kam numrin 7 ndresa, idoli jem është Cristiano Ronaldo. Lubishtani shkon aq larg sa thot se nuk do të luante në një ekip me Messin. Ronaldo s'fedan Messin, asa në s'fedu. Me gjitha të djaloshit me prejardhin nga Ferizaj, është dikush që i flenë në zemër. Unë kisha lujt, kom fundos me lujt për Kosovën, a Shqipnin, dika që të kom lujt. Me kualitetin që ka thot se pas pak vitesh do të ndëroj Malmon për Real Madridin me këtë arsye. Ata s'lune Champions League, aqa se, unë e përdu me lujt loja matë fort, për më bu matë mirë.